Të nderuar shikues, mi mbroma dhe mirë se takohemi në Argument. Tema e debatit të sontëm është sigurisht zgjidhja e kontestit të emrit, apo thënë ndryshe, ardhmëria e pakosore për zgjidhjen e emrit, të emrit mes Maqedonisë dhe Greqisë, e cila fillimisht u dakordua mes dy kryeministrave në samitin e Sofjes. Për nesër apo për të ejtën dhe të premten më konkretisht, para lajmërime ka që fillon raundi i ri i bisedimeve mes dy ministrave të jashtëm të Maqedonisë dhe Greqisë, Dimitrov dhe Kocias, nën ombrellën e OKB-s me ndërmjetësim të negociatorit Matthew Nimitz. A do të jetë në tavolinën e bisedimeve pakoja e re e emrit, e cila në maqedonisht është Republika Ilindenska Makedonia dhe në shqip Republika Ilinditase e Maqedonisë, apo do të bisedohet ashtu si që kërkon ministri jashtëm grek për pakon e emrave të cilët janë të propozuar nga negociatori Nimitz, do të shihet çfarë do të ndodhë, edhe përkundër faktit se pala greke vazhdon të insistoj dhe të kundërshtoj pakon e re të zgjidhjes e emrit për të cilën u dakorduan dy kryeministrat në samitin e Sofjes. Tani mo bisedimet zhvendosen në OKB në New York, do të shohim se çfarë do të ndodhë në këto bisedime, a do të jenë pakot e ndërmjetësit Nimitz apo pakoja e cila u dakordua në Sofje. Por, a do të arrihet konsenzus i gjerë politik edhe në Maqedoni për pakon për të cilën kryeministri Zaev insiston se është zgjidhja ma e mire mundur për zgjidhjen e kontestit e emrit mes palës greke dhe asaj maqedonase me termin Republika Ilindenska Makedonia apo në Shqip Republika Ilinditase e Maqedonis, sepse si pas kryeministrit Zaev, ky është opsioni i cili është i pranueshëm për të dyja palët dhe i plotëson kushtet e qytetarëve të dyja vendeve. Por sa kjo pako do të gjejë konsenzus të gjerë politik në vend dhe sa do të pranohet nga pala greke? Në këtë temë, sonte në studio, bisedojmë profesorët universitar, zoti Ilber Sela, mirëmbroma, mirë se erdhët. Mirëmbroma. Zoti Xhelal Zejneli, mirëmbroma, zoti Zejneli, mirë se erdhët. Dhe zoti Fati Hyseni, mirëmbroma, mirë se erdhët, zoti Hyseni. Atëre, zoti Sela, do të filloj me ju, sepse ju edhe drejt për drejt keni qenë në samitin e Sofjes, por për këtë dhe mesazhet e samitit pak më vonë, ndërsa tani do doja të fokusohem tek zhvillimet më të fundit, pra porosit e ministrit grek pas takimit me sekretarin e përgjithshëm të shtetit amerikan, zotit Pompeo, dhe deklarimit të tij se është kundër termit Republika Ilindenska Makedonia, me ato që kjo ka një porosi redentiste si pas palës greke, edhe për kundër palës maqedonase që e mbron këtë term si opcion të mundur për zgjidhjen e kontestit të emrit. Tani, sa mund të themi që kjo pako e zgjidhjes është e amortizuar për momentin, apo fshihet diçka pas gjithë kësaj? Si që thate dhe ju, unë kam qenë prezent në samitin e Sofjes dhe normalisht që ato dy ditë atje nuk ka qenë aqë letë që të arrihet një kompromis, po ajo që është rëndësishme, që duhet të thuhet për opinionin publik, që përfundimisht dy kryeministët e qeverive, të dyja shteteve, kanë anë dakord, normalisht në prezencë edhe faktore të tjera të cilat kanë qenë pjesë aty relevante, sepse negociata tash po zhvillohen, nuk janë zhvilluar vetëm mes dy liderëve, por ka pasur edhe faktor të tjerë të cilat janë pyetur deri në mëngjes. Dhe normalisht ata u pajtuan që të krijojnë një mirëbesim dhe të krijojnë një miqësi për një periudhë afatgjatë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. E para që duhet thuhet që ky gërç politik që i përket emrit, domethënë më në fund ka një optimizëm, optimizmi vizatroi që nga Sofia, normalisht që edhe roli i pamohueshëm dhe i rëndësishëm i kryeministrit, do të thonë qeverisë bullgare, do të thonë, është i pashmangshëm. Dhe ajo që duhet të thuhet që kur jam kam marrë thonë Maqedoni, kam pas shumë intervista, deklarata dhe askush nuk është marrë me pakun e marrëveshjes, por gjithë janë marrë me emrin. Do të thonë, pakuja e marrëveshjes, ne do të shohim se çka përmban sa i përket çështjeve të shqetësisë dhe gjuhës. Kupton se emri, tash ndryshimi i emrit do ndryshoj emrin. A do të jetë Republika e Lindenit, a do të jetë Maqedonia e Re? Tash kjo punë do të definohet qartë, edhe pse dy kryeministrat i kanë dhënë dorë njëri tjetrit për këtë variantin që doli fundit për
Republikën e Ilindenit, por apo Ilinditase, siç po e quajmë tani në gjuhën. Në këtë rast në gjuhën shqipe, sa nuk është gjuhëtare të kanë reagu, po edhe në kompromisi që është në gjuhën shqipe. Por ajo që do të shifet që tani bisedimet në New York në negociatorin Nimitz, në mënyrë që do marrin epilogun final. Dhe ajo që është që duhet të jetë optimiste dhe është e dëshirueshme sidomos për ne këtu, sepse në këto bisedime raundet që të zhvillohen tani në New York, prezent përveç dy ministrave të jashtëm, aty grek dhe aty maqedonez, do të jetë prezent edhe ndihmës sekretari i shtetit amerikan, që është prezent. Dhe kjo më gëzon mua si themi si unë e trajtoj çështjen nga aspekti gjeopolitik dhe më gëzon fakti që Maqedonia po merr rrugën euroatlantike, po merr rrugën e vlerave amerikane dhe europiane dhe është mirë që ko pas kohë, domethënë do të kemi që Maqedonia do të shputet nga ajo themi ndikimi i madh që ka qenë rus këtu në Maqedoni. Edhe unë jam optimist dhe për mua është e rëndësishme që të kemi ndryshimin e emrit. Unë nuk dua të hyj në aspektin historik dhe lingvistik, sepse nuk jam as historian as lingvistik. Normalisht partitë politike ata të cilët bartin përgjithsin kanë mesin e tyre historian dhe lingvistik, të cilët mund të thonë. Megjithatë, si shqiptar, si opinionist, po si ne duhet të themi Republika Ilinditase. Po ne duhet ta themi se po ne këtë harrojmë se ligji gjuhës shqipe do hyn fuqi. Prej të më thonë, do shtam pas një javë, një muja, dy muja, tre sa të shkoj, një ditë do hyn fuqi. Dhe harrojnë deputetët tanë që kanë votu një ligj i cili në përdorim ndërkombëtar gjuha shqipe nuk është gjuhë zyrtare. Dhe përdorim ndërkombëtar nuk dohet Ilinditase, po do jetë Republikë së Ilindekse ose Republikov në gjuhën ashtu. E dyta, kompromisi kur është bërë, kur negocohet, aty kur ndodhin negociatat, normalisht merrem shumë faktorë. Më thamë miret pala greke, pala maqedonase, janë faktorë tjere relevant brenda aty, Fqinjët, Bulgaria, Serbia, Shqipëria, Kosova, dhe më thamë, të gjithë janë kyqë dhe unë besoj që janë konsultuar në Sofje, sepse aty kanë qenë prezent kryeministrat e vendeve të rajonit. Po ashtu edhe për fat. Si pas informacioneve të juaja, zoti Sela, kush ka qenë iniciator apo ideator i këtij termini, sepse deri më tani fare nuk është përmendur pjesa e Ilindenit që mund të jetë si parashtesa ose prapashtesë e termit Maqedonia, dhe pse pala greke insiston që të jetë para emrit, para termit Maqedoni. Unë përcaktimi qoftë gjeografik apo kohor i vendit. Propozimi normalisht ka ardhur. Është edhe ide, ai është ide e Zajevit apo e Ciprasit, sepse kjo fare nuk u përmend. Propozimi normalisht ka thonë ka qenë i Zajevit, kryeministit ton, zoti Zajev, kurse ajo që i gjuhë në gjuhën shqipe që i Ilinditase, domethënë është partia e cila është në pushtet, sepse të gjithë partitë të cilat janë pushtet janë konsultuar. Mund vjen keq kur shoh disa parti politike që janë pjesë e qeverisë tani, dhe dalin me deklarata kunder kësaj. Unë e pranoj, e shofta... Konsultimi a është vetëm çështje sa informimi, apo kanë munguar edhe njëra edhe tjetra? Unë sa kam informata e di që janë të konsultuar partit shqiptare të cia që janë në pushtet. Ko të them me shumë përgjithsi, kurse partit të cia që nuk janë në pushtet, si që është Alianca për Shqiptare dhe Besa e Bilel Kasamit, normalisht që mund të japin deklarata kunder, po edhe analistë dhe historiane ku ta dion, ata kanë drejt, kurse këta që janë pushtet, këto nuk duhet të dalin kundër, sepse këto i kanë dhënë pëlqimin, qoftë BDI-a, qoftë Partia Demokratike Shqiptare, Partia e Radakëjeve Selmemetit dhe Partia e Besa e Kasamit. Sepse kur hynë qeveri, normalisht që konsultohesh për çështje të cilat janë shumë madhore për shtetin edhe për shqiptarët e përkatsh. Dhe normalisht që kur hynë qeveri diskuton. Atë nëse nuk të pyet kryeministri, atë pse duhet me hyrë në qeveri? Më thonë, këta duhet partitë politike të pyet një, më thonë që janë konsultuar apo nuk janë konsultuar. Pasi si përfaqësuesi i BDI-s ka qenë drejtpërdrejt së drejti i përfshirë atë Zelenski ministri për çështje evropiane, zoti Beresmani ka qenë në Sofje. Për ajo që duhet të thuat, unë edhe njëherë them, kam thënë edhe në deklaratën e mia drejt nga Sofja dhe edhe para disa ditësh në dia për dia në 21, thashë që kjo nuk është një zgjidhje për Sosën, por është një kompromis i duhur në moment të duhur. Kompromis me skujt, sepse pala greke nuk e pranon këtë kompromis. Me rëndësia që kryeministri greke ka zgjatur dorën, tani topi është e pala greke. Pjesa
domethënë Maqedonia tash është një hap para. Sepse këtë ka thënë sot edhe në konferencën për siguri në Malë të Zi, po ashtu edhe domethënë pajtësuesi zëvendës sekretari i shtetit amerikan ka thënë hapur që domethënë janë optimist, janë gëzuar, domethënë ne qëndrojmë mbas saj, e mbështesim marrëveshjen dhe tani kjo marrëveshje e arritur në Sofia. Marrëveshjen, domethënë duhet të kemi një kujdes. Sepse kjo çështje u propozim. Për propozimin e ri. Për propozimin e ri. Po edhe propozime të tjera. Tani, kur do shkojmë për ministri i jashtëm i Maqedonisë dhe ministri i jashtëm grek, kur do shkojnë në New York, tani mici, atje ndoshta mund të bëhet kjo, ndoshta mund të vijë diçka tjetër. Atje do të definohet përfundimisht. Zoti Sela, po ju pyes kështu sepse duhet patur kujdes. Vetëm për këtë pako. Zoti Zaev tha që pranohet erga omnes. Po. Ndërsa për variantet e tjera nuk është biseduar që mund të pranohet erga omnes. Po tani kjo është loja, tash në favor është Maqedonia. A është arritur dakordim që ky propozim të jetë në tavolinën e bisedimeve në New York apo do të bisedohet për pakon siç kërkon sot ministri i jashtëm grek për propozimet e negociatorit Mimic? Edhe një është shkurt dhe qartë. Kryeministri jon zoti Zaev ka pranuar që të bëj erga omnes me këtë propozimin e ri. Dhe kryeministri grek është pajtuar. Tani, ne kemi ditur... Po jo dhe qeveria greke në përgjithësi. Ne kemi ditur që në Greqi do të ketë kritika. Po edhe këtu në Maqedoni. Jo atë shumë, sa në Greqi. Për shkak se e dim që kisha greke, pati protesta, më thonë... Dhe tani, për të arrit një sukses, qoftë për propozimin e ri, qoftë për propozimet e tjera të Nimici, normalisht janë të kyqur, përveç dy kryeministrave të vendit, janë të kyqur edhe liderët të rajonit, po ashtu janë të kyqur direkt. Kancelara Gjermane, Angela Merkel dhe Departamenti i Shtetit Amerikan. A thamë, është një qështje shumë serioze, sepse ka të bëjmë një qështje dhe një ngërë që është dy dekata e gjysë. Më thamë, nuk janë vetëm dy shtete, sepse problemi nuk është vetëm bilateral, sepse ti mund të vendosh një emër, një propozim tjetër, po bëva ki me rëndësia që ndoshta Bullgaria mund të kundërta të bënë Bullgari të vendon veto në Këshillin Evropian. Kështu që nuk janë rrethana të pakonsultuara. Jo rastësisht, për shembull, zëvendëski ministri për çështje evropiane Bojan Osmani shkoi deri në Shqipëri takoi kryetarin e shtetit Ilir Meta, sepse duhet konsultohen edhe Shqipëria, Kosova, mandej jo konsultuar. Dhe këtu është esenca. Ajo që mua më intereson si qytetar i këtij vendi, më intereson që përfundimisht duhet marr fund dhe të hapet procesi. Sepse, ne puna ike njerëzit, kod që i vendon ti emër ti X apo Y këti shteti, kur nëse nuk dëkes asë njeri në këtë vend. Dhe qka duhet vendi nëse nuk jeton asë njeri këtu, mëse këtë njerëzit dhe ike njashtë. Ne duhet me hapur qështet perspektiva të reja për një rata të reja. Dhe rruga dhe perspektiva për këtë vend është antarësimin e NATO dhe hapja negociatave në Bashkimin Evropian. Dhe është përgjithësia e partive politike, ata të cilët kanë marrë besimin, qoftë ata që janë në pushtet dhe qoftë ata që janë në opozitë, që me miqtë ndërkombëtar, ne e dimë se kush janë miqtë e Maqedonisë dhe kush janë miqtë e shqiptarëve, në koordinim me ato, është mirë që të jenë kujdesshëm dhe të hapin deklaratat matura dhe ashtu ajo. Unë nuk dua ty këtu. Unë nuk dua ty. Nuk dua ty në atë se është i përkthyer nga Maqedonia në Shqip apo është një kompromis gjatë negociatave që u bë, sepse unë nuk jam as historian as lingvistik. Atë le të dalin. Dhe është shumë e rëndësishme që individët, okay, dalin dhe flasin çka mund të flasin, sepse nuk bën përgjegjësi. Por ne kemi institucione, kemi institute këtu shqiptare, kemi universitete, kemi Shqipëri, kemi Kosovë, le të dalin. Dhe thuan se a është lindeni, është historia, që ku e kemi historiajnë, të do mundohë thot, a është, kanë qënë pjesë e shqiptarve, a kam bizetru fryme e multikulturalizmit gjatë i lindenit dhe manifestimit të Krushjes. Nuk duhet aty, sepse nuk jam historian, jam politikolog dhe e shof aspektin geopolitik. Këtë situatë dhe kjo është interes i joni i shqiptarëve, interes i jetik i shqiptarëve është Maqedonia në korrik të marrë ftesën për dashurinë në NATO. Kjo është shumë e rëndësishme. Po. Do të bisedojmë edhe për këtë, a do ta merr apo jo, është kjo garantë se do të bëhet diçka në drejtim një hap tepër? Zoti Zeneli, sipas jush, duhet parë vetëm përmbajtja apo edhe forma si? Sepse Republika Ilinditase e Maqedonisë, si ju tingëllon juve? Unë mendoj se, jo mendoj, po që kështu është si do e them tash, Republika Ilinditase nuk mund të qëndrojë në aspektin gjuhësor. Fare nuk është me rëndësi mendimi kujt është, mund tjetë edhe në konsultim me Tiranën,
flasim tash në aspektin profesional, në aspektin lingvistik apo gjuhësor. Gjuha Shqipe i ka regullat e veta të fjalë formimit. Dhe këto regula janë strikte, janë normë, janë parim dhe nuk mund t'i shkel askush. Deri në një kongres të rritë të drejtshkrimit të gjuhës Shqipe, si ajo e Tiranës më 1972. Këtu të ilin dita se kemi një kalkë. Kalk do të thotë përkëthimi fjalë për fjalëshë. Një gjuhë, jo vetëm Shqipja, asë një gjuhë nuk mund të veproj, funksionoj dhe tjetoj në përmjet përkëthimeve të tila, që jënë në kunder shtime regullat e fjalë formimit në gjuhën Shqipe, në funksion të formimit të një fjale të re. Tu kemi një përkëthim kalk të fjalë për fjalëshë. Të bërë në mënyrë jo profesionale dhe diletante. Tashi nuk hymë në politikë, flasim për gramatikën, për gjuhën, për historinë e gjuhës, për historinë fonetike, dhe do e shohëm se kjo nuk mund qëndrojë. E tashi. Ne për shembol mund të themi dita e ilis, dita e shën ilis. Kuptan? Po, me gjitha të ilindenu shfjall është emëri përveçëm dhe nuk mund të përkthehet dita e ilis, sepse është ilinden dhe ashtu është kanderi mësat. Nuk ka pasën do një. Në qofse nuk mund të shikë. Këtë ilindit ne nuk e kemi hasur, unë se kam hasur të shkëruar në një dokument. Dheri tash. Aj që e ka përdoror, le dal me një dokument edhe le thot, është përdoror para 100 vjetëve shështu në gjuhën Shqipe. Okej. Se shën Ilia ka qenë një profet qifut, i pranuar nga judeistët, i pranuar nga të krishterët, nga muslimanët dhe nga këto të Jehovajt. Që ka jetuar një, do me thonë, në shekullin 9 para epokës sonë, e tashi. Nuk kemi një, le dale këj person që e ka përkëthyër, në mënyrë diletante jo profesionale, se ka një dokument që shkruan, do me thonë, ilindit. Nuk ka dokumenta. Ne i themi për Bitolin, themi manastir, se është kongresi i manastir, kjo është e shkruar. Jo që e kemi të rriluar ne, manastir. Kjo toponim figuron i shkruar në gjuhën Shqipe si manastir për qytetin Bitol. Bitol, a kupton. Për këtë, le dale kjo, nuk ka asni dokument të shkruar në këtë mënyrë. Dhe është gabim. A po ta përkthejmë Shqip, Republika Ilindenska Makedonia, Shqip është këshu, Republika e Macedonisë së Ilindenit. Lasim tash për gjuhën, si sotë Ilberi, unë zbëj politikë, asaj zbëri politikë, unë historian së jam, historian është përvesori. Tash i flasim anën gjusore. Republika e Macedonisë së Ilindenit. E kemi në Jugoslavia e Avnojt, ose e KÇK-jës, pik. E kemi Jugoslavia e Versajës. E kemi Macedonia e Ilindenit. Kjo është. Në këto raste, këtë term nuk mund përkthehet. Sepse po t'i hiqet fjala Republika të Reçarmetët. E tashi. Në shkurtit. Në histori, e din profesori, kryengritja e Ilindenit, këshu e kemi mësuar, 200 vjetë, 100 vjetë, 50 vjetë, kërë e ngritja e ilinditës. Nuk e kemi mësuar kërë e ngritja e ilinditës. Këtu kemi të bëjnë me bastardim. Vështruar nga këndë vështrimi lingvistik. E tashi. I kemi rrugët Macedoninë përëndimore. Të tove, ke rrugën kërësore, rruga e ilindenit. Askush nuk thotë rruga e ilinditës. Dhe kur se ka thonë këtë? Ilindenska ulica, ulica Ilindenska ose rruga Ilindenit, këshu e kemi përdoro, edhe në librat e historit. Pa ku ishin këta njerës që në histori, librat e historit ta këshin thënë, kërë ngritja Ilinditës, historin që e mësën që 70 vjetë, prej 25 sekëndej. Po kjo, si që thotë, Ilberi edhe nuk është kuintesenca e qështjes. Dhash zotit arjet zgjidhje. Shqiptarët njën për zgjidhje, besoj të gjithë qytetarët e Macedonisë, që të ndërpritet mundësia e penetrimit të faktorve jo përëndimor Macedoni,
dhe ne të integrohemi në BE edhe në NATO, si që tha Ylberi, qka se indrojmë emrat, a kupton, kur të rritë do ikin. Kaq, mos t'ju lodhi ma shumë. Atëre, profesori Seni, qëfar është me rëndësi, sepse profesor Zeneli tha që me rëndësi është zgjidhet kontesti, por si është ma e pranueshme për palën shqiptare, për ne si shqiptarë, cili opcion do t'jetë ma e pranueshëm? Me ilinden, me përcaktim kohor, me përcaktim geografik, qëfar? I, tash esenca e gjithë kësaj është që t'ketë një shteg apo një rrugdalje nga ki ngërsh apo politik që vetëm se ka Macedonia, jo nga 91-shi, por respektivisht që nga 1924-shi, apo 23-shi, prej, në më thonë, ledhjes dyta avnojt, në thonë, grekët nuk kanë reaguar tani, por vazhdimisht të kanë protestuar, mi për nga jo që në atë kohë Macedonia ishte pjesë e njësis federative të Jugoslavisë dhe ishte një njësi e brendshme e këti shtetin atë kohë të përbashkët, dhe nuk ishte aqë, dhe me thonë, çështje e problematizuar, deri sa, dhe me thonë, në të njëshën shteti shpalli pavarësinë dhe faktikisht si vazhdimësi e mbajtja të emër që ishte definuar në Avnoj, ose në Asnon, pastaj në 24-shën në Digusht, por me një modifikim duke larguar atë socialist ose dikur që i kishte popullore 26-60, mirë po, këtu nuk është vetëm problemi mes Greqisë dhe Macedonisë, atë që profesor Ylberi e tha, por nëse mund të elaborojmë pak më gjësisht, kjo është pak një problem më i madhë, është një problem rajonal, çështja e emrit dhe çështja e Macedonisë, por edhe një problem se i përket përplasjeve të politikës globale. Nëse këtë mohabet dhe të kishin bërë para disa viteve, kur nuk ishte aq i nxehtë, ose nuk ishin intensifikuar bisedimet për çështjen e emrit, beso ne do ishim qesharak, si që kemi qenë qesharak në për takime më të mbillëra se qëfar bisedoni ju, kur një shteti vogën nuk duket dhe më thënë në hardhe, dhe qenë ka atë çështje madhe. Realisht, Macedonia gjithmonë ka qenë një pike nxehtë në Ballkan. Në më thënë, nga fundi i shekullit 19, gjithashtu edhe nga fillimi i shekullit 20, lufta e parë botërore, më thënë, ndërmjet dy luftrave, ne dimë rastin e shtirjes Serbisë në këtë pjesë të Macedonisë, pra përplasjet mes bulgarëve, sërbëve, grekëve edhe shqiptarëve, kanë qenë gjithnjë, domethënë, në këtë hapësirë ballkanike dhe pikërisht në këtë pikë apo që ne quajmë tani Maqedoni, por për shkak forcave, fuqive ballkanike, këtu janë involvuar edhe fuqi tjera të mëdha. Në një kohë kishim nëse mund të quajmë Osmanët si një perandori në atë kohë fuqishme, pastaj rusët që i mbështetnin fuqimisht serbët, bullgarët, malazezët. Në anën tjetër i kishim britanezët, Britania Madhe që i mbështeste fuqimisht Greqinë. Sot kemi një aleans tjetër në perëndim, pra jo e NATO-s, SHBA, Britani dhe gjithë perëndimi si bloku i NATO-s, ku në një farë formë ata vazhduan involvimin e këtyre politikave në rajon, respektivisht në teritorin e ishqë Jugoslavisë, ku vetëm se u trazua keq pas në atë njëshë sekëndej. Ndërsa, sot, në këtë kohë, kur ne po bisedojmë, kemi sërish një ringritje të faktorit politikë rusë në skenë ndërkomtare, ku nuk i njanë periudës e viteve 91-99, pa disa u shpërbë bashkimi sovjetik dhe atë u dhishte në atë kohë Jelcin, pra ardhje Putinit dhe rifokusimi i politikave të këti, pra presidentit të Çelikt rus që quhet, i cili u orientua kryesisht në politikë të jashtme dhe në atë ushtarake dhe investimet maksimale, apo në kështu dim të lezëm, këtu i ka, dhe ajo njëkohësisht i nxitja amerikanëve që përsëri një farëforme të kthehen në kohën e viteve 70-80, apo ku ishte lufta më e fuqishme mes apo tyre dy shteteve për ndikim në rajonin tonë dhe në botë në tërësi, dhe fatkesia të ne ndodhi që thjesht e motivoj këtë faktor europrendimor që ta rikthejn tavolinë, pikërisht është çështja e rikthimit të ndikimit rus në Ballkan. Pra kjo nuk është e rastësishme. Ne dimë se që nga viti 1994 një grup shtetësh ish pjesëtare të ish, domethënë, njësi federative të Bashkimit Sovjetik, duke filluar nga Uzbekistani, Tadzhikistan dhe këndej, u bë në atë kohë pjesë e grupit
partneritet për paqë të NATO-s. Dhe të një farë forme, ato u zhvendosen nga bloku sovjetik natët e NATO-s, dhe thjesht normal që kjo është qetësim. Sigurisht që ato tentuan që ta rikthejnë këtë pjesë. Dhe Putin pati fatin edhe mundësin ta rikthejnë këtë pjesë, duke u futur edhe më thellë këndej në pjesë të Ukrainës dhe në pjesë të Krimes që vetëm se aneksoj. Mi paj nuk u kënaq me këto apetite, përveç ndikimit rus në Serbi, edhe në pjesën e Bosnjës të populluar me Serb, por po ashtu ai sinoi edhe rifutje në Maqedoni. Dhe ne e dim, jemi dëshmitarë se nga dal, apo shteti rëshqiti, apo, dhe filloj të largohet një distancë të dukshme pra nga NATO, dhe tani ishim në dilemë, apo të kemi, se mos të kemi shtetë. Dhe kur e dim dhe kur e thamë më herët se këtu ka faktor rajonal, apo që ndikojnë në Maqedoni, pra grek, bulgar, sërb, edhe i shqiptar, pra në të sifla Shqipri, Maqedoni, Kosovë, edhe shqiptarët brenda, atëherë normal që një pjesë i pengoj, apo rikthimi i këtij ndikimi, fillimi i rikthimit të ndikimit rus, dhe kjo pra në një farë forme nga kjo e keqe doli një emir, që të rikthehet çështja e shtetit. Tani sa kjo pako për cilën flasim aktualisht mund të trason shtigje, të hap rrugë të reja për të vazhduar Maqedonia ato proceset euroatlantike, të jetë pjesë e NATO-s në samitin e qershorit. Unë kam një optimizëm, tani nuk do futem aty ku profesor Zeneli elaboroi çështjen e përkthimit dhe adaptimit në gjuhë shqipe, është një çështje që nuk i futem, nuk jam gjuhëtar dhe nuk do aty futem. Por sigurisht që nuk ju tingëllon bukur. Mirë, do të të shohim, do të thonë nuk jam ekspert jashtë dhe nuk dua të mbaj përgjegjësi publike për fjalën e thënë, por unë ndaj mendimin se kjo do të jetë përsëri apo një fazë shumë e rëndë e bisedimeve, edhe në fund të javës në New York, pra të njëjtën të premten, dhe nuk nënkupton se kjo do të zgjidhet në fund të javës. Nuk nënkupton, por unë mendoj se kjo është fillimi i fundit. Tani, a do pason pas kësaj një çështje e hapur përkohësisht, a do zgjas kjo në një farë lloj marrëveshje të përkohshme, 6 muaj, 1 vjet ose 2 vjet, derisa, domethënë, të merremi vesh në me çështjen e emrit dhe de facto, domethënë, de jure të jemi, de facto të mos jemi pjesë e NATO-s, derisa, domethënë, të krijohet mundësia që të ndryshohet te ne kushtetuta dhe të kalojë në Greqi, ku ne e pam reagimin e vetë një partneri të koalicionit të Cipras në qeveri, i cili ashpër e kundërshtoi edhe këtë emër. Edhe kjo është pra shumë shqetësues kur ai jo që nuk ka mundur ta bindë opozitën greke, por ai thjesht ka probleme edhe në vetë me partnerët po, të koalicionit. Sa do të mundet Cipras që ta konfirmoj shumicën e ti në kuadër të qeverisë tani që e ka? Me këtë pako të mirë, nëse për do cilën është dakorduar me zajmë në sotë. Këtu është esenca është këtu. Nëse do të insistohet me erga omnes, pra përdorim përgjithshëm dhe me ndryshim të kushtetutës, ne gjithë e dim se në këtë moment e është shumë e vështirë. Pra, kjo qeveri, edhe pse mund të ngris numrat në 77-9, sa mund t'i bëjë javën që vinë, me gjithë atë, 81 nuk mund t'i, dhe me thënë, të paktën është larkë nga kjoj numër, dhe thjeshtë, është, dhe me thënë, e pa kapshme, dhe me thënë, për momenti, që ta ka përsej këtë, dhe me thënë, në parlament, të ndryshim, pandaj ngel që në ratë të parë të shojnë çfarë do të ndodhë në New York, dhe a do të ketë një propozim të ri, por në diplomaci e din profesor Sela që zakonisht në tavolinë hudhen opsione që do të shteren. Edhe thjesht do një dyshoj se ka mundësi që 3-4 opcionet që deri tani janë biseduar, ka mundësi që janë dhënë vetëm për të shterur, dhe ndodhë si që ndodhë, dhe me thonë, javën e kaluar në Sofje, ati për ati ndodhë, shumë, asë një nuk e ndëgjë asë kush këtë loj propozimi, apo të ilindenit, dhe ati për ati doli, kështë që edhe në New York mund dhe diçka që nuk e dim, nëse thjeshtë, unë e kam thënë disa në debate, në diplomaci është normale që të zhvillohen takime dhe bisedime të fshetë, dhe është normale. Bile është fatkeci, nëse nuk ka hasi bisedimesh, me që historia diplomacisë botërore i një këtë çështje. Dhe thjeshtë, janë kretë normale dhe në fund, thoj za kretë legjitime, për shkak se, apo nëse përfundojnë me një rezultat pozitiv. Thjeshtë, unë mendoj që diçka zihet brenda, mes unë mendoj se tani është kishur dhe Britania e Madhe, nuk është rastishme ardhja e Theresa May, pra kryesi britaneze në Maqedoni. Unë e thash javën e kaluar, do thotë, ne e dim që ndikimi britanes në Greqi është i madh, pa dhe vetë princi, respektivisht bashorti i Elizabetës II,
është pra me prihat dhe greke, kështu që jashtë asaj që i kanë ndihmuar vazhdimisht grekët, dhe me thonë betanezët. Pjesë e formimi në shtetit grek. Po, në një farforme, pra, kemi një presion pak më të zgjeruar, krasim me, pra, muajve të kaluar. Zotë Sela, po, lidhet me këto që, sigurisht që është në vazhden e asaj që do duat ju pyes, bisedimet në New York, a në kuptojnë fazë të re, apo këthim prapa të procesit në fazën e negociatave? Jo, këthim prapa nuk ka, edhe shëtë lidhen pak me kolegun Iseni, që ma qëni kjo pun dhe këllu i ma letë. Sepse, unë e shofë që edhe opozita Macedona se, epse për përfitimi politike nuk del hapur, por përse që ka marveshje. Kësa radhe dhe vendimi i presidentit është për të habitur. Pa, edhe presidenti a pam gjua ati që vëthan, po nuk shkojnë në atë stil. Ke shqiptarët, epse deklarohen që mund t'jen kundër, për prapë nëse vim puna në parlament, këtë dhe ngrendohen, si që kanë ngritur gjithmonë. Por aje që mi duhet të themë mund që kur kemi kur vim për isa qëshën shqiptare, si do mas mardhenjët politike, kulturore, me shqiptare dhe maqedonare, këtu duhet bëjmë përgjithsi dhe Tirana dhe Prishtina, që nuk duhet të lehojnë improvizime, ndodhen, sepse ato në bëjmë përgjithsi, sepse mos paguj qëmim shqiptare se maqedonisë më paguj qëmime për Shqiprinë dhe për Kosovën. Ne jemi bësë e zora e qorë, sa herë duhet në fusin përdorim, sa herë duhet në mbajnë, atë nuk duhet, nuk është fair, dhe pra ndaj duhet ma përgjithshëm të jemë lideret politikë në Shqipëri dhe në Kosovë, që mos bëjnë improvizime, dhe ajo që është rëndësishme për shqiptarët e maqenise, si të mos për gjithë shqiptarët përgjithsi, po si të mos për shqiptarët e maqenise, duhet të keni qartë që deli për ne duhet linë nga përëndimi, dhe ko duhet gjdo shqiptarë të ditë, dhe gjdo devim jashtë saj, si edhe në dështim. Dhe nëse ne dështojmë procesin, atëra jo ka kostët lartë. Andaj, në dhe thashtë që është mirë që partit politike dalin, ku organizojnë, thirin kryesin qëndërore të tyre, bëjnë tapin e jo, tapin deklarate vetëm për përfitime politike, por të marin masa dhe të organizojnë të reje zasim. Jo, kur folin para opinionit, folin ndryshe, kushin para ambasadave, folin ndryshe, pa ambasadat huja, qoftë Amerikane, Gjermani, fshim rrath. Ata nuk është mirë nga njërë të luat me ndjenjat, por në të këthemi pak të New York. Nuk ka këthim rrapa, bashkësaj punë, sepse janë futur ma shumë aktor brenda lojës, dhe aktor shumë të rëndësishëm, sepse atë që tha, profesor Iseni ka edhe për plasje dhe në geopolitikën, se ka këdo shkoj këj rajon, se sido mos Maqedonia, dhe ne kemi një fat po ashtu tjetër që e u dheqë Bulgaria, presidencën e basë Bulgarisë e merë Austria, një kontribuese shumë e madhë, një mbështetës shumë e madhë e Balkanit dhe Shqiptarëve. Dhe gjithë këj moment, gjithë këj moment historik duhet shfridzohet. Këj është vit historik, si do mosën Maqedoninë, pa edhe për Shqiptarët. Dhe vit historik, dhe këj vit historik duhet mu shfridzohet. Sepse proceset nuk mund të kemë. Prapë që është të vim pas 10 vit, më në rendë. Dhe për 10 vit neve do na ikin edhe plot, mija njërës. Nuk mund të ndalim, sepse nuk ka perspektiv. Trejt nuk shajnë perspektiv. Pandaj, samiti i Sofis, përveç që api një perspektiv të rejë, përveç që i kryoj një optimizm të madhë tek rajoni, në më thëmë Balkanin për njëmonë, samiti i Sofis duhet të adhin qartë të gjithë, sepse dhaj dhe shumë përgjëtësi. Pa thanë, lideret politikë, ata të cje që janë pushtetë, sidomos, duhet majnë obligime të i kryojnë ca punë, sepse nuk mundet Evropa të vidhe të bëjë gjithë gjë këtu, të ashtrej me gurë për arzi. Jo, Evropa dhe në ndimoj, por ne në duhet që të punojmë. Balkanesit nuk punojnë atë sa duhet. Të gjithë, ju vetëm shqiptarët, për të gjithë përgjësi. Ne duhet marim përgjësi, politikanët tonë nuk duhet përdorin fjallor populistë. Sa përsy e faqë dhe të marim vota letë. Por, duhet punojnë ditë e natë, sepse është një kohë e cila kalon shumë shpetë, dhe shumë proceset do majnë epilog. Dhe mandej nuk ka faj asaj, asaj tjetëri. Fajnë dhe të kërkojmë të këne. Për shemull, duhet, pëse unë dalë të rjeza rumbullaket me së partijo politike shqiptare? Nuk duhet në dalët. O është qështë e emit në qështë e mjësë nëndësishme për shqiptare të mekanisë. Duhet që këtë liderët, qëfës atë që janë pushtirë, që që në opozit, të ullën në të rjeza rumbullaket dhe ta trajtojnë këtë qështë e praset vi samiti së ofis. Dhe sot mos kemi këtë situatë që kemi. Kemi parti që janë opozitare, partia e Zotit Sela dhe partia
Besa e bërë ka samitu, normalisht janë opozitarë dhe kundërshtojnë. Dhe kemi parti që janë brenda koalicionit dhe kundërshtojnë. Atë nuk e kuptojmë. Prandaj duhet që treza rrumbullake të vazhdojnë dhe për çështjet e cilat janë të rëndësishme për shqiptarët, në përgjithësi që është interesi bipartiak, duhet që aty të shtrohen. Dhe prandaj dhe tani ande unë mendoj që unë nuk jam 100% i sigurt që do kaloj ky, sepse ky është një propozim që lindin në samitin e Sofis. Tash po flitet zoti Sela që ky propozim është biseduar edhe në takimin në Sunio të Greqisë mes dy ministrave të jashtëm. Tani do të them, unë nuk kam informacione sepse do të thotë dikush tjetër mund të ketë, po unë nuk kam këto informacione të tjera, ndoshta mund të jetë biseduar. Sepse jo atë tha zoti Seni se jo çdo gjë tregohet por opinionin. Unë kam qenë në Sofia, por nuk kam qenë direkt i kyçëm, po kam qenë pjesëmarrës se normalisht që isha në forumin ekonomik të Vjenës dhe normalisht aty në hotel dhe në përqaqe të tjera, domethënë diskutuat natës. Folësh të, domethënë ajo, por ato të cilët janë detë për së drejti, më thanë kanë informata ma tepër dhe lishojnë në teren informata atë sa duket që mos prishet procesit, më thanë, jo çdo informat jepë në teren. Më thanë, kjo është historianë të dinë ma mirë, që shumë që është në dizbulohën bas, dashtë në bas 50 vitë që dalin në shesh, por unë duat të athejmë edhe njëherë, se ne nuk kemi në politikë dhe nuk folim të për përfitime politike, unë nëse që Zoti Zeneli apo edhe Fatiu, ne jemi në punojmë në arsim. Dhe normalisht që ju e kanë kejthirë të që të apim mendimin ton, që me ndojmë në një aspekt personal. Në më thonë, njëmë politikolog dhe flasë tonë për këto lëvizet dhe cilë ndodhen dhe po këtë apë analizë geopolitike. Dhe rajë nale apo analizë që ka ndodhë të këne. Unë të pandeja nuk hyra në aspektin e përkëthimi, sepse nuk jam lingujësik. Kanë dalë gjuhtarët e kanë thonë punën e tyre. Dhe nëse është ashtu, atë duhet pa e përgjithsi dikush që ka bo gabim ose ku ta ju nëse është bo gabim, tash do t'rregoj koha. Por unë e them edhe një herë, samiti i Sofis është një sukses shumë i madh. Është një arritje. Po flasim edhe për mesazhet e samitit të Sofis pak më në vendi. Unë them që liderët ballkanik, qoftë thon Maqedoni, qoftë në Shqipëri, qoftë në çdo shtet ballkanik kanë marrë përgjegjësi, kanë marrë detyra. Dhe këto do të kryejnë me përgjegjësi, që të kryejnë këto detyra dhe këto punë të mëdha që e presin Maqedoninë, Kosovën, Shqipërinë, Bosnjën, Malin e Zi dhe Serbinë, duhet njerëz adekuat të aftë, të cilët mund të ecin proceset përpara. Ne e dimë që shumë njerëz kanë dështuar me vite me radh dhe ende janë në pozicione ku duhet marrin vendime të rëndësishme. Dhe duhet ndryshoj koha. Dikush nuk do që Maqedonia të ndarsohet në BE, nuk do të ndarsohet në NATO, sepse do të status quo, do të bëhet i pasur, përfitoj, bëhet milioner, ku ta di unë, përfitojnë. Sepse sa më afër NATO, sa më afër Bashkimit Evropian, aq më shumë rritet përgjegjësitë, aq më shumë rritet kontrolli, e kështu me radhë, e kështu me radhë. Dhe prandaj unë besoj që ka njerëz të mirë, të aftë në gjithë partitë politike shqiptare, qoftë ata që janë në pushtet, qoftë ata që janë në opozitë, duhet atyre njerëzve t'u jepet hapësirë, të kontribuojnë. Ka kuadro përgjithshëm, të cilët janë në punë, bëjnë punën në përgjithësi. Marrin obligime dhe duhet të jepet mundësie njerëzve të cilët janë të aftë, të cilët kanë mbajnë përgjithësi, kanë një bagazh kombëtar dhe normalisht të çojnë proces përpara sepse vitet do ikin shumë shpejt. Dhe kur mbarojnë disa procese, mandej mos ja hedhin fajin unë zoti Zeneli, zoti Zeneli mua apo unë Fatisi. Jo. Faji do të jetë mesin tonë. Zoti Zeneli, pak e preku zoti Sela këtë punën e përgjegjësisë dhe reformave, sa kjo shumicë qeveritare do të jetë reformatore etj., sepse nuk përfundon procesi vetëm me miratimin e rregullativave ligjore. Megjithatë, edhe pak do desha të ndalem tek pjesa e konsenzusit. Sa mund të arrihet konsenzusi përgjithshëm këtu për këtë pakot e emrit? Unë mendoj se... Përfshi këtu edhe pjesën Maqedonase dhe ato shqiptare kuptohet. Flasim për qytetarët e maqedonistësh. Unë mendoj se Maqedonia duhet të arrijë konsenzus. Unë një zëshmëri. Qytetarët e Maqedonisë. Pavarësisht nga përkatësia etnike. Faktori politik në Maqedoni, qoftë shqiptar apo maqedonas, duhet të arrijnë konsenzus për zgjidhjen e kontestit rreth emrit në Afinë.
dhe vonimi eventual, ka çmimin e vet. E tash, Macedonia, qytetarët e saj nuk kanë kohë për të pritur. Se kanë pritur 3 dekada. Duhet të arrin pajtim, për fat të keqë nuk ulen sa duhet dhe si duhet, ulen vetëm pse detyrohen, që nuk o mirë, a shqiptarët nuk urel, as edhe kur detyron, as edhe kur si detyron kush. A kupton, që shihet nga rasti, konkret. Faktori politik shqiptar, për shembull, nuk tregon shkallë të mjaftueshme, të durë, të përgjegjësisë historike. Faktori politik shqiptar, partitë politike shqiptare, që është keq, dhe që është për të ardhur keq. Gjithmonë rahim gjoks, se është moment historik, dhe gjithmonë dim të kritikojmë, dim të sulmojmë, a kupton, dhe në asnjë mënyrë s'duam të kontribuojmë dhe të japim ide, mendime, dhe të mbajmë qëndrime konstruktive. A kupton, se me gjitha te, bisedot për qytetarët e Macedonisë, pjesë e këti vendi janë edhe shqiptarët. Janë brezat e tashëm dhe brezat që do vinë. Dhe faktori politik, shqiptarë duhet jetë në krye të përgjegjësisë historike. Në bashkëpunim me Tiranën dhe Prishtinën. A kupton? E tashë, dimensioni, atributi historik i kësaj çështjeje, nuk është punë një historiani, por është punë institutit të historisë. A kupton? Del një historian, kam deri diku informata, thot këshu. Del një historian tjetër, thot kretë ndryshe nga ky. Del një historian, thot jemi faktor i rëndësishëm i kryengritjes së Ilindenit më 1903, më 2 gusht. Tjetëri e mohon kretësisht, thot s'kemi qenë faktor. Bulgarët e analizojnë nga këndvështrimi bulgar, grekët nga këndvështrimi grek, këtu disa historian mendojnë këshu, të tjerët mendojnë ndryshe. Evropianët, historia evropiane i ka qasjet e veta rreth kryengritjes së Ilindenit, a kupton? Edhe këtu tashi kemi një konglomerat idesh. Kujt ti besojmë, historiografisë bulgare, greke, historiografia maqedonase po ashtu e thot të veten, dikundi do lexoni se maqedonasit fare s'kan qenë përfshirë në atë, si e thot profesori, në të këshillin për 60 vetëve. Po kanë qenë 20 shqiptar, 20 vler, 20 bulgar. Jo 20 Macedon, po 20 bulgar. Si mas historiografizë, bulgare. Grekët thonë se atje është thënë parula ka qenë Macedonia Macedonasve. Dhe më thonë edhe Macedonia që është tash atje në Selanik, pjesa e Gjeu. Dhe më thonë se tendencat irendentiste nuk pushojnë me këtë mërtim të ri, me propozimin e ri. Brenda historionet shqiptarë, disa thonë kemi qenë në të kryen ngritjen faktori rëndësishëm, dikush thotë fare s'kemi qenë, historiografia Evropës e ka të veten, i ka ato idete veta, të dhanat e veta, a kuptan. Kështu që shqiptarët duhet të kenë të qartë si kristalit çështjen. Jo të bazohen në historiografinë e Macedonasve, të Bulgarve, të Grekve, kshmeraf, po në historiografinë e studiosit e vetë, djetarët e vetë, a kupton? Këtu duhet konsultuar në dimenzionin historik edhe Tirana, Prishtina, a kupton? Dhe kjo është çështje institutit të historisë, jo një historiani. E tashi, edhe sa i përket emrit, për shembull, si da e përdorim, Republika e Macedonisë së Ilindenit. Republika e Macedonisë e ditës së Shën Ilias. Gjusish shu është. Republika e Macedonisë e ditës së Shën Ilias. Drejto këshu, në aspektin gjusor. Pik. Edhe për këtë mund të konsultuar me gjuhtarë, i kemi edhe gjuhtarë këtu, po ta zamë në Tiranë dhe Prishtinë. A kupton? A kjo, që thonë, kjo zbanë. E tashi, faktori politik shqiptar duhet të mbështes zgjidhjen. Qytetarët shqiptar duhet të mbështesin. Se cila zgjidhje do kaloj, atë se di askush, se bisedimet kanë qenë jo transparente.
Dhe askush nuk e di propozimi kujt është, a është i Maqedonisë, kjo i Lindenska Makedonia, apo i Amerikanëve. Mos dalë një loj. Po si? Mos dalë loj. Ne nuk e di, mund mos jetë propozimi. Mund jetë loj. Mund jetë propozimi jashtë. Por i kënë ka tema. E tashi, ose e kanë futur vetëm si balon provus, pas që të kaloj, pas taj një propozim që deri tash është dishe. Që të shterën këta? Po si, si shta profesori, gjithmonë jepen, a kupton të propozime, që të shterën. Që të defokusohet dhe në ndjallë të një. Po të pyetjem unë, varianti maj drejt, maj arsyshëm për Athinën, Shkupin, edhe për Shqiptarët, është Maqedonia e Re. A e karo, prin fillimit, karo nga përmina. E tashi, në 1925-ën doli gazeta Nova Makedonia, dëri para 2-3 vjetësh, pas taj unë dalë. Edhe në prej në natë njëshit, kur Maqedonia u shkëput nga amalgama Jugoslave, doli një Maqedoni, do më thonë, ta quen Maqedonia e Re. Dhe ky variant do të ishte shumë i arsyeshëm si pas mendimit tim, për Greqin, për Maqedonës e për Shqiptarët. Ka simbolik të arsyeshme dhe nuk mund të... Edhe Greqët e kanë gabim që thonë Maqedonia pas ka irredentizm. Po edhe Greqët kanë irredentizm atërë ndaj Maqedonisë. Edhe Maqedonë mund thonë se ju keni tendenca irredentiste ndaj këti vendi. A kuptam? Greqët nuk duan zgjidhje. Por, do marë përgjësi edhe Athina, edhe opozita në Greqi, përgjësi para Washingtonit dhe Bruxellit, në Gjermanisë. Këtu faktorët destruktiv, nëse ka, pazan, opozita, Maqedonas, qofse e pengon zgjidhje, përshqyje dhe kryetarin e shtetit, që më duke pak ma i but kote fundit të rreth zgjidhje së kontestit, do marë përgjësi, edhe kryetari shtetit, edhe opozita Maqedonase, të gjitha ata që e pengojnë zgjidhjen. Nëse tash nuk zgjidhet kjo punë, s'ka edhe ta presësh 6 muaj një vit. Prova eksperimente këtu nuk ka. Kjo duhet zgjidhet. Dhe me që ishte Merkeli edhe Makroni edhe Theresa May, Sofia edhe këtu, edhe Washingtoni është lidhje, lidhje është Washingtoni, rrëth problemit, edhe me Ciprasin kanë pasur kontakte, bile sot kanë pasur, që do të thotë se jemi afër zgjidhjes, a do jetë ky emërtim, apo një tjetër, a kuptojnë, o e është qëtër qështje. Kryesori, është interes i qytetarëve të Maqedonisë, që janë të lodhur me këtë qështje, a kuptojnë, interes edhe i Greqisë, për të treguar si faktor stabilitetit, faktor pace, faktor konstruktiv në rajonë, gjithmon Greqët thonë se në jemi të parët e rajonit. Në jemi që hedhim valen kryesore në rajonit, atër duhet të dëshmojnë, me në qëndrim. Një Maqedoni e vogër nuk mund të rezikoj Greqin, asë njerë. Asë vetë, po asë mendimin e ndë një fëqijet madhe. Unë mendoj se zgjidhje, jemi pranë zgjidhjes. Kaloj këj tren, treni tjetër mas 20 vjetëve. Zoti Zeneli tha që Greku nuk donë zgjidhje. Jeni dakord ju? Profi pak është ma ekstrem në qëndrime. Kushe ka, cila palë është në pozitë më të vështirë? Mendoj, e ka ma vështirë? Greket, me gjitha të ata e luajnë rolin e një fuqie pak më të madhe në Balkan. Pak të në ato ashtu pretendojnë dhe në aspekt historike, kulturore, janë pak të prirur nga vetë pëlqimi, por unë mendoj se kësa e radhe ata janë të zënë pak më ngushtë. Ne dim krizën financiare në Greqi. Sot ka pasur madje një telefonat mes kancelares Gjermale Merkel me kryeministrin Cipras dhe Zavit, por nuk ka detaje se për qëfar. Sigurisht që për qështje në emrit, por nuk dim se për qëfar, për cilën pako është disituar. Pa diskutim që presion një shtuar, por në kësi momente kritike historike, liderët që u dheqin, ata kanë guximin, pak të ndisa që të marin vendimet të mëdha. Pavarësisht që ata vendime, për momentin mund mos jenë të kapshme për masën, ati për ati. Por në perspektivët gjata mund të reflektojnë apo si zgjidhje më e mirë, me që zakonisht apo në filozofi i themi mesjartë, pra dikun në mes duhet të komi, as andej, as këndej. Dhe kryeministri, ose në këtë rast dhe me thonë së bashku me partnerët e koalicionit, këtë rast pak të nga jo që
u pa publikisht në preskonferencën që doli Zoti Zaev pas këthimit nga samiti i Sofjes, së bashku me Zotin Ameti, ata hapur, në shumë transparente, e paraqitën qëndrimin e tyre, respektivisht të dy liderve që tani po e mbajnë qeverin, Zoti Zaev dhe Zoti Ameti, se ka një propozim të ri, të cilin propozim ata e mbështesin, si Zoti Ameti, si Zoti Zaev. Dhe kjo të them drejtën mua më pëlqenë, me që zakonisht ne i mësua që të punohet pas perdeve. Dhe zakonisht ne nuk i qmojmë dhe nuk i respektojmë qëndrimet që janë të hapra ose të guximshme. Dikush nga ne mund të mos pajtohet. Apo mund të, atë që tha profi, ka të drejtë, të më thonë një pjesë tani e historianëve dalin dhe e kontestojnë participimin e shqiptarëve në këtë krijim të lindenit, një pjesë e pohojnë, ose bulgarët e thonë të tretën, por, me gjitha të, unë mendoj se botë është shumë e vogël. Ne jemi aq pak në Maqedoni, sa që thjesht mund të them jemi me njëri tjetrin. Dhe ne e dim. Çdo kush ja din çdo kujt të kaluarën, por prafësisht edhe qëndrimet nga jo që ne çdo herë kemi qenë apo me paraqitje publike. Dhe tani nuk ka mundësi profesori i caktuar, apo 23 vite, të spjegoj studentëve dhe nëzënësve se ne jemi pjesëmarrës në këtë pra krijim të lindenit, dhe për një herë tani, pse nuk i pëlqen ndoshta nomenklatura politike që është në qeveri, dhe tani delta kontestoj. Unë nuk dua të futem, meqenëse nuk është debat historik, mund të jetë një debat tjetër ku mund marrim pjesë pak më shumë historianë dhe ta bisedojmë këtë çështje, por unë aspektin historik lirisht mund ta pohoj se ato që kemi mësuar ne si Republika e Ilindenit, po, shqiptarët padyshim që kanë qenë pjesë e kësaj kryengritje. Domethënë, edhe vetë asambleja e saj ka qenë e përbër nga 60 delegat, respektivisht 20 nga përkatësit, nga basit etnike që kanë marë pjesë. Pra 20 shqiptar, 20 vleh dhe 20 në atë kohë stavo Macedon, që bulgarat mund të quanin si bulgar, për me njëtë atë flasim si popullat në atë kohë që të pak të kështu e thot historiografia edhe jona, por edhe botërore, kryesia e kësaj asambleje ka qenë nga 6 delegat, po është të përfaqësuar nga 2 delegat qeverie, krye me Vangjel, që Vangjeli thuhet që ka qenë shqiptar, por nuk do futemi tani në atë temë, pra nuk diskutohet që elemente ka për plot, apo që e mbështesim, pra faktet janë në këtë anë, se shqiptarët kanë qenë pjesë përbërëse e këti procesin atë kohë politik dhe ushtarak që apo ndodhin në 2 gusht deri në 12 gusht në Krushev. Këtë, sa për informatën tuaj dhe të opinionit, derisa nuk u prish ish Jugoslavia, historiografia jugoslave, respektivisht ajo Maqedonë në kuadrin e asaj jugoslave, të njëjtën gjë ka pohuar, apo dhe nëse e shletojmë, i shletojmë ata publikime, do ta shohim gjithkund se shqiptarët janë prezent. Nuk flasim për atë që ne kemi shkruar, flasim për historiografinë që kanë shkruar vetë institucionet e Maqedonisë në atë kohë. Është interesant se fshirja ose shtrembërimi i këtyre fakteve pikërisht ndodhi pas 91-s. Dhe ne mund të pyesim publikisht se ata që tani e kontestojnë këtë, kujt i shërbejnë? E them sinqerisht, pa ndonjë prapavi, pa ndonjë politik, kujt i shërbejnë ata historian, në thojza shqiptar, që pretendojnë apo ta fshijnë këtë pjesëmarrje të shqiptarëve në këtë kryengritje, ashtu siç ka pretenduar apo një pjesë e historiografisë maqedonë që ta fshijë këtë pjesëmarrje. Ndërsa ne jemi të gatshëm që t'i ballafaqojmë, domethënë, faktet dhe domethënë të dominoj e vërteta. Është çështje tjetër tani çështja e emrit, se ne tash pak e zhvendosëm këtë muhabet. Për mua është shumë e rëndësishme që ne të lëvizim nga kjo pika e vdekur. Tani a do të quhet Maqedonia Veriore, Maqedonia e Epërme, a do të quhet Republika e Shkupit, që unë publikisht e kam thënë disa herë, cili është më e kapshëm për mua, do ishte kjo më e kapshëm nëse sipas disa analistëve na bashkon neve krengriqja e Lindenit apo Republika e Lindenit në të rast, do të na bashkonte edhe Republika e Maqedonisë Shkupi. Për shkak se Shkupin shqiptarët e llogarisin historikisht të vetin, si kreqen e Dardanisë, pastaj më vonë, domethënë edhe Veletit të Kosovës, tani të domethënë Maqedonisë. Maqedonët gjithashtu e llogarisin si të vetin, pra janë mishruar me këtë që nga 24 shi e këndej, në një farforme neve në bashkon. Nuk ka ndonjë ngarkesë
apo si emër që të... Irredentiste. Po, në asnjë mënyrë, është shumë i pastërt, pra është, thuje, një term gjeografik, që dikur, nëse nuk gaboj në 95-ën, në deklaratën që, dhe me thënë, jep Zoti Gligorov në atë kohë si presidenti shtetit, ajo faktikisht ka qenë zgjidhja shumë afër me këtë emër. Mi po është interesant se në atë kohë, këtë e ka pohuar edhe ish-kryeministri Gjorgjevski, se kontestojnë në atë kohë bloku Maqedonas. Dhe ndërsa tani ne po e kërkojmë, dhe tani grekët nuk e mosen asë, si që ndryshuan me rastin e fundit. Por, unë jam i tharë jasaj që sa më shpejt të dalim, apo, nga këto kurniza ku jemi blokuar, dhe me thonë, 27 vite, se seriosisht, dhe me thonë, ne ngecim në shumë aspekte. Nëse ne ngecim në rrugën integrimit në NATO, apo, ne gjithë e dim se NATO nuk paraqet vetëm aliancë ushtarake, por ajë në ratë e parë është politike, se dhe vetë karakteri themelimit saj 29-ën, ka pas karakter politik, apo profi mund tjetë më adekuat për të, dhe ne edhim se pësë është temeluar aje. Për edhe sot, pa i plësuar disa kriterë politike, nuk mund bësh pjesë e NATO-s. Pastaj, nga kjo burojnë, apo shumë, dhe me thonë, linja tjera të profitit ekonomik, por edhe politik, ose nëse mund bëjmë një krasim 2008 e këndim me Shqiprin, edhe me ne. Dhe me thonë, ku ishte Shqipria dhe me qëfar apo dinamike levizi nga kjo periud dhe ku ngecëm ne. Pastaj që pason edhe çështja e hapjes e negociatave me BE-n, që sigurisht është një kapitull në veçant apo në rrugën e euro-integrimit, që lidhet edhe me këtë çështje, me që Greqia nuk blokon vetëm rrugën e NATO-s, ai blokon edhe rrugën e integrimit në bashkim evropian. Por me shumë delikatesë, atë që u tha në fillim, nëse ne eventualisht shkojmë përplasimi në një emër tjetër, ku do t'i kënaqim grekët, mi po mund t'i nëzisim bulgarët. E këpëtan, që përsëri dhe ata janë faktorë vendimtarë sot, qoftë në BE, qoftë në NATO, që mund përdojnë detin e vetës. Pra, me shumë delikatesë që gjem një alternativë, po fundja, nëse ne kemi mundur t'a bartim në shpinën tonë, këtë IRJM, pra këtë Jugoslava akoma, ku ka kohë që ka vdek Jugoslavia, në akoma e bartim bikuris këtë farloj ishëmblike Jugoslave, atër nuk di cili emër, cili dhe qëftë emër, do të në ngarkon të më shumë se sa ki emër që në po në ngarkon gati 3 dekada. Andaj, të shqiptarët, unë mendoj se pavasi që në mund të shprehin pak nësi, që është normale, apo një pjesë opozitës të reagoj, por në momentet kritike mendoj se ata dhe gjenë forës që të mbështesin, me qëllim të saktuar që Shqipria, Kosova, Maqedonia apo të bashkohen në Bruxelles, me që interesi jonë si kom, po është atje, ne nuk mund t'i them kufit si në periudin, apo në shekullin 90, pra bashkimi jonë nuk do të ndodhë në të formë duke rënuar kufit me buldozer, po thjesht duke qenë pjesë e bashkuar në Bruxelles, dhe besoj që gjithë nga pak duhet punojmë, në fakt duhet sakrifikojmë diçka, apo, kushtimi është nga kjo që përbisedojmë një pjesë e emrit, që të arrijet një qëllim pak më i madh, por një mirëqenje më të mirë të qytetarëve në përgjithësi të Maqedonisë, qoftë shqiptarë, maqedonët dhe të tjera. Atëherë, zoti Sela, ju e përmendët disa herë samitin e NATO-s që kishte mesazhe për samiti i Sofijës, më falni që kishte mesazhe për integrimin sa më të shpejtë të rajonit, qoftë në aspektin politik edhe NATO ekonomik, se është pjesë e Evropës, jo vetëm gjeografikisht, por në çdo aspekt. Megjithatë, edhe në marrëveshjet të cilat u nënshkruan, nuk kishte, por madje edhe në mesazhet, nuk pati asnjë fjalë për zgjerimin, që duhet të integrohemi po, që duhet të reformohemi po, që duhet, si që thatë, të ketë njerëz të aftë të cilët reformojnë shtetin, zhvillohet ekonomikisht se cili shteti i rajonit, por nuk pati asnjë fjalë për zgjerim. Dhe tani, sa Maqedonia me këtë përbërje të re qeveritare, e cila sot edhe u zgjerua dhe me dy partitë tjera politike shqiptare, është qeveri reformatore, dhe sa mund të arrijë që përveç miratimit të rregullativave me shumë vështirësi, të jetë edhe implementuese drejt për drejt të ligjeve në praktikë. Ju ku përmendi çështjen e zgjerimit, normalisht që e keni fjalën të 2025-së, ajo që u tha si datë e mundshme që... Sepse nuk është vetëm emri që po e bllokon Maqedoninë. Po, po. Integrimi në BE sigurisht që kërkon edhe kritere shumë të mëdha. Samitin e Sofis, sepse në këtë nivel, në këtë strukturë, pas samitit e Salonikut të takohet, thamë,
kaq rëndësie të madh ku të gjithë liderët e Bashkimit Evropian dhe liderët e Ballkanit Perëndimor takohen në këtë format. Normalisht që samiti i Sofis dha shpresë, po dha detyra dhe përgjegjësi. Të janë dy çështje. Sepse ne tani Ballkani ndodhet në një situatë shumë të favorshme, po edhe jo të favorshme. Pse? Kemi një geopolitikë ndërkombëtare dhe kemi një perspektivë evropiane. Tani, nga liderët e Ballkanit Perëndimor pritet që a do ta implementojnë perspektivën evropiane, apo do të ngjecin proceset dhe do të jenë ndikim siç kanë ndodhur drejt tash që kanë qenë ndikim të Rusisë dhe aktorë tjerë të cilët nuk e duan perspektivën evropiane. Dhe për ta zhvilluar perspektivën evropiane, duhet të gjithë këto pika që i ka dhënë 17 pika që dolën nga deklarata e samitit të Sofis, duhet të implementohen në praktik. Në aspekt e para duhet të bashkëpunimi rajonal, është shumë e rëndësishme, që shtetet mos e shohin veten luftë njëra me tjetrën, urrejtje njëra me tjetrën, secili popull. Ka lëvizje nga ana e Maqedonisë në atë drejtim, lëvizje pozitive, po. Por duhet që ti bashkojnë këto nëpërmjet infrastrukturës, nëpërmjet shumë projekte të tjera të cilat janë parashikuar në samitin e Sofis, sepse bashkarisht mund rruga të jetë më e shpejtë. Kurse, nëse ne vazhdojmë ende liderët politikë të cilët udhëheqin këto shtete, mundohen nëpërmjet armiqësive apo mënyra të tjera, atë normalisht rruga do ngadalsohet dhe mandej do ndodhemi në situata të palakmueshme që ndodh më herët. Prandaj, përveç politikës së vëshinit rajonal, shtetet duhet të plotësojnë kriteret e Kopenhagenit dhe të më thënë katë kriteret bashkëmarrë të Madridit dhe normalisht që qeverit të i pretë shumë punë. Qka? Këtu është rëndësishme dhe roli opozitës. Ne po në epë një optimizm të në Maqoni, sepse opozita ka fillon nga dagadal bashkëpënoj, i pa më gjias, dhjem duke disa ligje që ka kaluan, u zese gëvernatori disa ligje tjera, dhe kjo është mirë, dhe mirë është diskutohet me opozitën. Edhe palet shqiptare, duhet bashkëpënoj njëre me tjetën, qofta ta që janë pushtet, qofta që janë opozitë, për shemund që, sepse reformat implementohen atër kur të gjithë bëhen pjesë e saj, të gjithë të regojnë për kushtim, të gjithë të regojnë sërëzitet, dhe të gjithë japin mundin e tyre për të reformuar. Sa do jemi binde, zoti Sela, që të marim datë për fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian? Unë duhet jemi shumë i... Sepse në opinion edhe për këto pjesë ka dilema që... Shumë i thjeshtë dhe shumë i qartë. Krasë mungesës për zgjidhje të emrit që nuk mund të zgjidhe deri në qershor, të madje rrezikohet edhe marrja e datës për fillimin e bisedimeve. Shumë shkurt dhe qartë. Duhet ta kemi të gjithë të qartë, sepse çështja e hapjes së negociatave dhe çështja e antarësimit në NATO është bllokuar vetëm për shkak të kompromisit me Greqinë. Sepse ne kemi marrë këta dy vitet e fundit kemi pas kushtuar, por më herët kemi pas rekomandim pozitiv nga Komisioni Evropian, por rekomandimet që jep Komisioni Evropian nuk janë obliguese, është këshillja që vendos, dhe në këshill vendimet miren me unanimitet. Dhe aty gjithmonë Greqia ka vendosur të drejtën e vetes. Po dhe kësaj radhe si mund të vendosë këshilli? Dhe prandaj është e rëndësishme në aspekt gjeopolitik dhe në aspekt të përfitimit evropian që të gjithë kompromisi i qëshës me Greqin, si do tjetë a i është përgjithsie partije politike, ata dhe cjetë e udheqin shtetin, qofë në pozit, qofë në pushtet, përse do mësë ata që janë pushtet ka më shumë përgjithsi, sepse ata i kanë në binarët, që kompromisi me Greqin, që ka në kupton? Në kupton shkëputje nga Rusia, marrë eftesës për NATO dhe hapja e negociatave, në Bashkimin Evropian. Neve kemi mbledhjen e Këshillit Evropian më 28 dhe më 29 qershor. Me njërë mënimët korrik vinë samiti i NATO-s në Bruxelles. Është një periudhë shumë e afër njëra me tjetrën. Dhe ne, nëse qeveria jonë, liderët politikë tonë, do të zgjidhin të kenë një kompromis, një marrëveshje me Nimitzin, dhe nëse ato do të implementojnë në qeveritë e tyre, parlamentet e tyre, atëherë hapet perspektiva. Dhe fillojnë që qeveria me thonë, dhe opozita që do tjetë korektor e pushtetit, që do tjetë shumë aktive, e zëshme, me argumente, me këshumerat, që, në më thonë, të fillojnë reformat të zbatohen, të implementohen, që shtetit marrë kafje, zhvillim ekonomik, zhvillim social, të gjithë pjesët e shtetit, që vetëm njëhet flasim, gjdo ditë flasim për qështit e cjet kanë bëjnë, përshimë si që në ka marrë qështi ligji gjuës, apo për nga daga dalë, të më thonë këto qështje duhet të jepet fund dhe të fillojmë miremi me ekonomi, me qështje sociale, kulturore, ma pak diskriminim,
më thonë nuk më shihet siç kemi qenë shqiptarë diskriminuar kështu më radh. Dhe tjetra, nëse nuk ndodh kjo, atëherë ne humbim një samit të NATO-s, nuk hapen negociatat. Atëherë do na duhet, atëherë Maqedonia mund të shkojë ndoshta në zgjedhjet parakoshme, por nuk dua ta po supozoj themi. Kjo më ndej, sepse nga një korriku presidencën e Këshillit Evropian me Austria, një shtet që gjithmonë historikisht, profesor Iseni, është historian dhe e di që Austria gjithmonë ka kontribuar në Ballkan, sidomos tek shqiptarët, dhe besoj që pra kontributi i Austrisë do të ketë shumë i madh që Ballkani të zhvillohet politikisht, ekonomikisht, në mënyrë sociale, kulturore kështu me radh. Dhe më ne do kemi prap në fund të dhjetorit dhe kemi prap Këshillin Evropian ku prap do miren vendime. E nësa deri atje prap nuk është bëhet diçka konkrete në këtë drejtim, atëherë hyn në një skenare të errta dhe mandej Bashkimi Evropian hyn në zgjedhja parlamentare. E kemi 2019 në Bashkimin Evropian ka zgjedhje parlamentare. Greqia ka zgjedhje. Po, këta ndi kemi zgjedhje. Nga ana tjetër mandej do të presim 2020-ën kur do të marrë Gjermania dhe Kroacia ku e marrin udhëheqjen e 15. Këto vite janë shumë të rëndësishme. Unë rastisht e përmenda perspektivën evropiane përmenda. Pse? Se këto vite do të çlirizohen maksimalisht. Atë përgjegjësi shumë të madhe kanë liderët politik, sepse kanë fatin e qytetarëve të tyre, kanë në duart të tyre. Dhe qytetarët po presin zhvillim ekonomik, presin vende të reja të punës, presin ekonomi të zhvilluar, çështje sociale, pensione më të mira, domethënë arsim më të mirë, domethënë çdo sferë, sepse shtetet e Ballkanit, domethënë sidomos Maqedonia, ngjec në çdo sferë ne kemi probleme. Ku shkojmë? Në shëndetësi, në arsim, kulturë, çdo sferë kemi probleme. Dhe prandaj këto janë vite, mandej korridoret, hapja e korridoreve, vetë Bashkimi Evropian e humbet projekteve, domethënë do financoj projekte që lidhin me Bulgarin, autostradat, me Shqiprin, me Serbin, apo këtë shtjet ndërmjet vetit, më thanë, dhe shu që tapet perspektiva, tapet vende puret lira, që më dhe këtë rini që e kemi, ta shqyëzojmë, ta fusim në teren, dhe më thanë, jo teren të minuar, po teren pa mina, sepse tereni sot është i minuar, dhe njërzit, kërë shenë këtë teren minuar, ikin nga mina dhe shkojnë përëndim. Dhe kjo është ma e keqë, që ne kuadot më të mirë, për na ikin përëndim. Atëra, zotë Zeneli, edhe për ju dy si bashkëbiseduës ka një pyetje të fundit, sepse atë që na premton koha, kemi edhe 10 minuta deri në fund. Atëra, mendoni ju se kjo qeveri është reformatore në kuptimin ka kapacitet që të bëjë reformat dhe të marrim datë paktën për fillimin e bisedimit me Bashkimin Evropian? Churchilli, kryeministri dikur shumë britanik ka thënë se popujt e Ballkanit pradhojnë krijojnë më shumë histori se sa që mund ta përpijnë. Kjo është e tmerrshme dhe tragjike për shekullin 21 në Evropë. Të gjithë popujt e Ballkanit, sidomos këta të Ballkanit perëndimor, duhet të shikojnë të tashmen dhe të ardhmen. Unë mendoj se qeveria e përtashme ka mbështetjen e qytetarëve të Maqedonisë, të Maqedonëve dhe Shqiptarëve, edhe të grupeve etnike ma të voglë. Dhe kam mbështetjen e ndërkombëtare, sigurisht. Edhe, kjo qeveri duhet të shfrytëzoj këtë rast. Rallë ndodhë që një qeveri këtu në Maqedoni, këto 27-8 vitet e fundit, të ketë një mbështetje pak a shumë konsensuale, sidomos të grupeve etnike. E tashi, nuk është mirë qeveria të jetë vetëm pengi emrit. Emri është çështja kryesore. Dihet. Po që se nuk do të zgjidhet, besoj se do të zgjidhet, atëherë vazhdimi i kësaj qeverie do të jetë pak a shumë bizare dhe groteske. Se detyra kryesore, nëse nuk kryhet, a kupton, lëvizja para do të jetë shumë e diskutueshme. Por ne të gjithë shpresojmë se zgjidhja e kontestës me Athinën do të arrihet dhe kjo qeveri akoma ma shumë do të ketë kapacitet për të vazhduar rrugën e reformave. Pjesë e rrugës e reformave është edhe ligji për përdorimin e gjuhëve. A kuptam? Që tash për tash është në banash, me siguri kjo të qështje e emrit është, në më thanë, binarët kryesor, dhe duhet ligji për përdorimin e gjuhëve të
arrij finalen e vet, të miratohet nga organet kompetente, qoft nga presidenti, qoft nga kryetari i parlamentit, e kështu me radhë, dhe të vazhdoj procesi i reformave, qeveria e përtashme ka kapacitet të durët mjaftushëm për të vazhduar reformat, po unë nuk dyshoj fare, bashkëpunim me partnerët e koalicionit sigurisht, bashkëpunim me shqiptarët, faktorin politik shqiptarë që është qeveri, dhe shpresoj edhe me rolin konstruktiv të opozitës, qoftë opozitës maqedonase, qoftë opozitës shqiptare. Duhet kushtuar rëndësi reformave në gjyqësi, në gjyqësor. Ju e dini, Shqipëria kemi vetingu. Kemi edhe në Serbi ka pasur përplasje në rreth grupeve të ndryshme, qofshin politike, qofshin kriminale, a kuptan, edhe në Kroaci kemi pasur fërkime të këtila dhe procese të këtila, edhe këtu tash jemi në vlugun e këtyre problemeve, dhe kjo qeveri besoj se ka kapacitet të zgjith, a kuptan, në mënyrë ligjore. Duhet të funksionoj ligji, shteti ligjor, shteti demokratik, me gjyqësi të pavarë, me prokurori speciale që e kemi, e këshme radhe, në mënyrë që procesit të vazhdoj dhe të hynë investimet, të stabilizohet politikisht vendi dhe shteti, në rajon, në aspektin e konotacionit ndërkomtar dhe raportet ndëretnike. Ndryshe, do jemi, si thonë, zore, verbët e rajonit Balkanit, askush sytë nuk do i kthej këndej. Dhe do kemi dyndje popullsisht, dyndjen e të rinjve. Qeveria duhet jetë në krye të përgjegjësis historike, duhet të pranoj kompromise, a kupton. Tash e shojmë se një farë kompromisi ka bërë, duhet të vazhdoj rrugun e kompromisit në mënyrë që të arruajmë bështetjen edhe në brenda edhe jashtë. Besoj se do t'ja dalë. Çështje e punës së sinqertë dhe kapacitetit, apo vetëm pse kam mbështetje ndërkombëtare për shkak të ndikimit rus? Dëgjoj tashi. Nuk mund të... Sepse në politik shumë luajnë rol edhe numrat. Dëgjoj tashi. Kjo qeveri nuk ka numrat e mjaftueshëm. Kjo qeveri në një farë mënyre duket sikur qëndron mbi kam të argjilta. Duket sikur qëndron mbi kam të qelçta. A kupton? Ka krijuar qeveri me 29 deputetët e vetë, për balë 51 që i ka pasur oponenti politik. Me ndimën e shqiptarve, ja ka dalë të pastaj forcohet edhe me faktor të tjerë politik, a kupton? Edhe pak a shumë mendon se ka një farë stabiliteti, por është e mundur që mbas një viti të ketë zgjedhjet parakoshme, në zgjedhjet vendore kam poshtur oponentin politik. E ka nokautuar politikisht oponentin politik dhe në mënyrë plebishitare ka fituar verdiktin e popullit, sa që mund të quhet si një referendum në mbështetje të qeveris, apo të Zaevit. E tashi, kjo qeveri, tash kemi pas që atër proceset të reja politike dhe nuk është largë mendjes që të testoj veten, disa gjëra ekonomikisht sa shkojnë, a që dhe nuk shkojnë. Për shembol, taksën për televizionin tuaj në e hoqi dhe bëri mirë, por ama u shtua shmimi i naftës, i karburanteve, dhe tashi unë brenda 30 ditve nuk paguaj 190 dinar për ju, për paguaj 5 erë ma shumë për brenda një muajve për karburant. Tashi këto punë janë pak të diskutueshme për qytetarët. Vetura nuk kanë vetëm pasanikot, vetura sot është mjeti përdorimit përditëshëm. Kemi edhe ne të shtresat e ulta të shoqërisë. Shu që kjo qeveri duhet t'i kushtoj rëndësi edhe ekonomisë. Jo t'jetë peng i emrit, apo gabim është ajo, do merem i 24 orë me emrin, edhe s'do bëjmë asgjë, duhet të reformat të vazhdojnë. A kupton, kjo nuk bëhet pa Washingtonit dhe Bruxellit, pa, do me thonë, Gjermanin, Berlinin, që duhet të investoj. Gjermanët investojnë në Balkan, në Serbi, për shemë, sidomos Serbi, dhe jo vetëm Serbi. Ta shi, duhet të investojnë edhe në Greqi, edhe këtu në Macedoni, në funksion të zgjidhjes e kontestit të emrit. Këtë pun do e bëjnë ata që kanë. Para kanë Bruxelli, Washingtoni, Berlini.
Zoti Iseni, çfarë mendoni ju, a ka kapacitet kjo qeveri që të jetë si për para reformat për të marrë dasë për fillimin e bisedime me bashkimin evropian? Një plotësim nga jo që tha profi, është fakt se është edhe çështje numrash, pra në politikë me numra mbijetohet dhe me numra humbet. Megjithatë, kjo qeveri ose këta lider që tani pra përfaqësojnë këtë shtet e Greqinë, Maqedoninë, po tani kemi edhe faktorin shqiptar në Maqedoni, duhet të rrezikojnë. Pavarësisht se si do të jetë epilogu apo i zgjedhjeve të ardhshme, për shembull përmendi profi Churchillin, kemi për shembull dy lider të mëdhej botëror që kanë ngelë të pakontestueshëm, po ish-kryeministri britanez Churchill, një arkitekt kryesor i luftës anti naziste dhe fashiste që e shpëtojnë atë kohë botën dhe njerëzimin, edhe Wilson, presidenti amerikan 1913-21, ku Churchilli, pra në një farforme bëri atë që nuk kishte mundur ta bëj askush, apo ta mposh të koalicion nazi-fashist, kthehet në Britani dhe humb zgjedhjet, pra parlamento. E shpëton Britaninë e Madhe pa shkelur këmbë e asnjë ushtari gjerman dhe humb zgjedhjet. Megjithatë bëri shumë punë dhe tani çmohet si heroi më i madh. Pas një kohë ishte i pari që e hodhi idenë e Evropës së Bashkuar, edhe para Robert Schumanit, edhe pse pak thuhet. 1926 në një fjalim në Kolegjin e Londrës, ishte i pari që e dha këtë teori. Ishte qesharakën atko, por thjesht më vonë ndodhi, bile tani edhe përforcohet Bashkimi Evropian. Rasti Wilsonit për shembull, ishte kreatori kryesor i themelimit të Lidhjes së Kombeve. Pra, ajo që modifikohet 25-ën në OKB, në konferencën e Versailles 1919, kthehet në SBA, lobon në çdo shtet që kjo të kaloj dhe përkundrazi kjo bie. Pra amerikanët nuk e mbështetën idenë e lidhjes së Kombeve dhe nuk u antarësuan në SBA-ja në lidhjen e Kombeve në fjetin. Pra para mendo. Tani, pas një periudhe kohore, ai konsiderohet si një ideolog i jashtëzakonshëm i politikave amerikane që edhe vetë vinte nga bota akademike që kishte edhe që dikon një universitet. Prandaj edhe sot këta që i shohim mund të jenë të pakafshmi për Miletin në kohë të caktuar. Mi por mendoj se me kalimin e kohës ata kadakadale apo perceptohen në trurin e njerëzve dhe mund të jenë apo të kalueshme. Por megjithatë duhet punë dhe ne duhet të inkurajojmë apo me këto paraqitjet tona nga do që jemi, domethënë, që në farë forme të shtyhet ky proces përpara. Fundja nuk bëhet në një kiamet, nëse ndrohet në një emër, për shembull dhe marrim Kanadan, 1965-ën e ndron flamurin, një alamet superfuqi botërore. E vënë një flamur caktuar që e ka me një gjethë apo si është, ose kemi 10 shtete mbas 25-ës që e kanë ndryshuar emrin. Tani mos tradisë nuk kemi kohë mos tradisim, edhe shumë vende që e kanë ndryshuar flamurin dhe janë vende më të forta në botë. Dhe nuk ka asgjë domethënë këtu për të humbur, por thjesht vetëm se mund të fitohet në tërësi pra si shtet edhe si bashkësi etnike që jemi këtu brenda. Por me punën tonë thjesht si qeveri këtu mund të garantohet marrja e datës për fillimin e bisedimeve. Unë besoj qeverisë që është në rrugën apo reformatore dhe me një vullnet të jashtëzakonshëm. Tani kjo varet nga shumë faktorë, edhe që deri tani elaboruam, pra faktori grek, bullgar, ndërkombëtar, kështu. Megjithatë jeni optimistë. Me rëndësi është që ne detyrat tona kemi kryer, pra flasim si shtet, ne kemi hedhur hapin e parë, apo jemi, domethënë, atë kuptim mazë më gjerë në të aspekt, dhe në një farë forme, pra kjo qeveri ka planuar që apo të pajtohet me ndryshimin e emrit. Të paktën disa pozime që janë në tavolinë, apo i ka thjesht i ka miratuar, domethënë, në kuptimin e fjalës. Zoti Sela, një minutë vetëm shkurt. A do të ketë afate tani nga pala greke nëse arrihet ndonjë kompromis marrëveshje? Themi shkurt një minutë, duhet të përcaktohen me afate kohore si do të rrjedhin? Ka detaje, duhet të jepen tani detajet a sherrat apo është momenti tani të jepen detaje për mbarvajtjen e procesit? Dokumenti i marrëveshjes besoj që kësaj radhe në negociatën tek New Mitzi në New York do të hartohet. Ne do e kemi. Besoj se çka do prashoh pakuja e marrëveshjes. Unë shkurt isha të thënë që liderët tanë për atë Ballkanin e Tjetër Maqedoninë nuk do të rrezikojnë, por vetëm duhet ta implementojnë strategjinë evropiane e cila hap një perspektivë për këto vende dhe duhet punojnë që të kryejnë detyrat që dolën nga deklarata e samitit të Sofis. Kjo është perspektiva. Shpresojmë se do jetë ashtu. Unë ju falenderoj që të treve që ishit pjesë e argumentit sonte. Ndërkohë, juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Deri në argumentin e radhës, natën e mirë dhe miru pafshit.